Atër me thonë drejten, e, trajneri Sholle o dhe shumë trajner tjerë kanë qenë si opcione. Dhe thotë nuk ka qenë trajneri vetëm që kemi, kemi qenë negociata me të. E, për mes tina kemi arritë për mes agentit tina, dhe jeri të kontakti me të, e, pas fillimit bisedimeve, e, dhe thotë nuk ka... E kemi parë që një profil shumë interesant, dhe thotë përshkak bagajit ti në basketbol, Pse, pse është interesant, konkretisht, edhe bagazhi i ti në të regon? Atëherë, agon, që pëse shojmë tradicionalisht, duke mos doshu ta në mblesoj kontributin asë një trajneri që ka qenë më herët. Mirë po, ne gjatë prej pranimit të Kosovës në FIBA e deri me tash, në dy raste kemi pasur rezultate më pozitive. Në këto dy raste kanë qenë dy trajneri që kanë orë më, më, më përvojë, dhe të kanë pjallën në fillim, kur ka të trajneri Brett Grimberg, po? Pas ta kemi pas një ngecë në rezultate pasarjes të trajnerit Mulla Omerovic dhe trajnerit Marmarinus, jo ndoshta përshka të, të tyre direkt, e, gjatë periudës të tyre me të vërtet ka pas probleme përfaqësia Kosovës me lendime dhe me mungesa, ndoshta edhe kjo u a ka bërt pa mundur performancën e mirë në arenë ndërkomtare, ndërso pasardës e trajnerit Rami Hadar, si që dini, kemi pasur një rezultat pozitiv me të, kemi pasur tre humbje dhe tre fitore, dhe kjo pikërisht ka qenë një ndër arsye që e, në qovë e sielim tani një trajner me eksperiencë, a mund të aketim po e në menjën shumë të skodra, e, gjithë edhim se ne do t'i kemi 6 -7 gaditje, i diku 6-7 ditë përgaditje edhe duhet shkojmë t'i lujim dy dy ndeshe me njëherë. Atëherë, po besoj shumë që e kemi bëzë gjithën matë mirë dhe po besoj shumë që eksperienca ati, bagajit ti në basketbol, ko me arrit me pas impact të përfasjusja Kosovës, po besoj që kemi me arrit ato synimet cilat i kemi. Një konkretisht për publikun toni cili nuk e, e një shumë selektorin Sholej, apo nga prezenton kush është selektori Sholej? Atërë, trajneri Sholej është një trajner frances, si që edhjeni gjithë, ka përvoj mbi 20 veqare në Superligën franseze, në basketbol është më shumë se 28 ose 9 vjetë, gjatë kësaj periudet karierës ti në Superligën e Francesë, ka dy titu të fituar, me klubin Rohan dhe me klubin Elan Shalon, do të të si sukses, si më i madhë i ti në karierën e ti, ka qenë viti 2017, kur ka arrit fitoj titullin kampion me skuadrën e Elan Shalon, mirë po, po atë vetë, ka lujto në finalet të kompeticionit FIBA Europe Cup, e, është një figur shumë e respektuar në basketbolin e Francës, është një figur shumë e respektuar në gjithë komunitetin e basketbolit e Europian, do të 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 tarim marveshe me të, ne kemi marur edhe disa uh, feedbacks nga shumë uh, njerëz të involvuar si në basketbolin francez, po edhe në atë evropian, dhe gjithë ata në kanë, kanë rekomandu që në qovë që kemi mundësi të asjelim, sepse ajo është njëri i duhur për të qenë në përfaqësusën e Kosovës. Okay, uh, po më interesan,